Të nderuar televizikus, përshëndetje, nisemi me një intervistë këtu në televizionin Planet. Unë sot kam të ftuar Ina Kosturin, shkrimtare, por edhe violiniste. Përshëndetje, nisemi. Por edhe shkrimtare, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Violiniste por edhe shkrimtare. Unë kam ftuar si shkrimtare që jeni dhe violiniste. Nuk e di, dhe pyetja ime e parë është kjo: ti jetosh midis violinës edhe librit dhe romanit apo asaj që quhet kompozimit letrar? Si arrin ta bësh të, si ndodhesh në mes? Fare natyrshëm ndodhesh në mes. Në momentin e parë ndodhesh në përdispët e shtypit, ndoshta për një moment padrejtësie, kur artisti është paksa i revoltuar, paksa do të thoshta, gjendet në faqet e shtypit përditshëm, në ato që bëjnë për ditë gazetarët, në atë punë tyre, me të vetëm ndryshim sepse nuk ka pas një redaksi për ta mbrojtur, ngjitet disi e vetme, pastaj dal ngadalë krahas violinës, ndoshta për të shprehur atë kritikën e munguar shqiptare, e sheh veten dhe në faqet e këtyre e shtypit. Dhe ndërkohë fillon të shkruan, shkon diçka më tej, fillon shkruan libra, pa ju ndar violinës, ndoshta si një formë tjetër e artit, e të shprehurit nëpërmjet fjalës. E nderuar Ina, un nuk ju kam ftuar këtu sepse ju thjesht keni nxjerrë një libër në Shqipëri, siç tha edhe albanologu i shuar Robert Ersi, çdo shqiptar po nxjerr një libër, problemi është kush e lexon, por mua ka bërë shumë përshtypje. Ky është libri Rrëfim në tre kohë. Ju lutem regjia ta fokusoj. Është një libër që siç thot Kongoli i madhi Kongoli pothuajse roman, besoj kështu e keni ju, pothuajse roman. Po, sepse nuk i ndajmë asnjëherë kritikës dhe për qendër modeste e vëmë prozë dhe pastaj është pak roman çiksi modern, i kohës pak filozofik pra. Dhe ky libër pothuajse roman Rrëfim në tre kohë ka disa gjëra që unë shpresoj që në minutazhin që ne kemi në dispozicion ti zbërthej për një histori dhe për një periudhë të pa ndriçuar, të pa iluminuar në historinë shqiptare. E para, Rrëfim në tre kohë. Kush janë këto tre kohë? Tre kohët janë tre kohë shqiptare, të historisë shqiptare, duke filluar nga vitet 23, 25, 33. Në fakt tamam personazhi i parë, apo nuk është një personazh, diçka më shumë, është një shkollë shqiptare, ajo që ndryshon si thosh datën e arsimit shqiptar femëror. Diçka e rëndësishme, një shkollë e rëndësishme për të cilën është belbuzuar, gati nuk është folur, është dyzuar historia e kësaj shkolle. Qishtem, është dhe pjesa më e rëndësishme e këtij shkrimi, pasi evokon historinë dhe unë mendoj që ato pjesë të cilat evokojnë historinë shqiptare janë më të rëndësishme. Këtë histori duhet t'u jepë shqiptarëve sot në këtë. Është përmendura më e madhe që mund t'u japim, monumenti më i madh në 100 vjetorin e pavarësisë. Pjesa e dytë është një artiste në kohë diktature dhe koha e tretë është koha e tretë, në fakt unë i ngjasoj shumë me një koncert, koha e parë, koha e dytë, koha e tretë. Në fakt nuk janë pjesë muzikore, janë shkrime, janë kohë të historisë shqiptare, të epokave që kemi jetuar, që ne kemi jetuar. Koha e tretë të çon pjesa e tretë apo romanca e tretë brenda këtij romani, po ta quajmë, të gjithë të çon në kohët e sotme, në ditën e një lirie dhe në ato peripeci që heq një femër. A jeni vetë ju te koha e tretë? Po deri diku po. Deri diku po. Deri diku po. E kuptova se jeni vetë. Deri diku po. Megjithatë, ajo që mua më ka ndjell më shumë te libri juaj është historia dhe koha e parë pak a shumë. Pa, është veçantë. Ajo është shumë e veçantë dhe ajo është e panjohur. Pikrisht ne këtë do rrekemi tani që ta bëjmë të njohur. Ju keni një fotografi që çdo kush e shikon në faqet e parë, regjia përsëri mund ta fokusoj pjesën këtu. Është një grua duke luajtur në piano. Shumë pak gra ose të pak të ne dim që në vitet 20-30 mund të ishin me gishtat e njerëz dorë ato që luanin shqiptarë që luanin piano. Në fakt kush është kjo grua këtu? Në fakt është gjysha ime Adelina Nosi Kosturi, Nosi shbemi vajzërisë në shkollën Kirjas. Në shkollën Kirjas apo në shkollën e Dakos, që ne është shkolla në fakt e dy patriotëve, Parashqevi dhe Sevasti Kirjasi dhe Kristo Dakos, po që ne identifikojmë, u them Kirjas për arsye shqiptimi dhe për arsye se kështu quhej në këtë kohë, ose për arsye se diktatura vetë këto personazhe i dyzoi. Dhe këtë pjesë të kësaj shkolle e mbajti fshehur në sundukut e komunizmit, si thua, i ndau në atë dritje që ne kemi pasur atë, që i ndanin personazhet. Atëherë më lejo që unë përpara se të bëja këtë, duhet të bëj një pyetje tjetër. Ju quheni Ina Kosturi, po jemi Kosturi, që lidhje ka me idhomen Kosturin, ministri dhe kryeministri, që nëri shumë pak dit kryeministri? Këtë dy javë, po. Ka lidhje në fakt, ka lidhje së pari, përveç që do mënes, ka lidhje me Jovan Cisa Kosturin, ndo shkojnë pak më largë në ko, me kryetarin e komisionit të fshetë, për hapin e shkollës parë Shqipe në Korç, me Kosturët e Korçit, do thosha, një familje e njohur patriotësh që kanë ndihmuar, kanë kontribuar jo vetëm në hapin e shkollës parë, por edhe në luftën kundër turqëve grekëve. Jovan Cisa Kosturi quajtur si një breth i gjelbër, biles dhe në librun e kam përdorur. E kam këtë pjesë e kam marrë nga Mjal Grameno në fakt, të thënë mbreth i gjelbër dhe e kam kushtuar gjithë figurave duke futur qiriazët e gjithë, të cilët kanë rezistuar në ato kohë.
Ato kohë, do të thon patriotizmi ka qenë diçka e rrallë, do të thosha, të rezistoje mallkimeve të kishës grekëve, të rezistoje deri në histori pak sa çuditshme, dhe kjo është një histori e padëgjuar, sesi nuk lejoi për shkakut që I biri I Jovan Cico Kosturit, I mallkuar nga kisha greke për patriotizmin, për hapjen e shkollës së parë, nuk lejoi që djali I tij bunte një martesë normale. Dhe atër ka shkuar në Rumani për të martuar. Mendosa gjëra të vështira ka pasur në atë kohë Shqipëria, që shpesh në nuk I dim, dhe deri kur kryeministri I vetë Rumanis, mbaj mend emrin Tito Majorescu, ka ndërhyrë që kjo martesë se realizohej dhe laike dhe fetare. Të dyja të bëjnë në një periudhë midis 15 ditëve. Do të thonë, peripecitë e Jovan Cico Kosturit, të cilësuar edhe nga Mial Grameno, si një bret I gjelpur, apo një personazh I cili e ka vizituar, ndoshta më vonë mund të shohim në një foto të shtëpisë Kosturëve në Korç, vet Fanoli, që Hilmosin e kishte në dyqanin e tij, një person me cilin bashkëpunonin shumë, si thotë, ishte një personalitet do thosha I Korçës dhe një figurë me vetëdijmë e tij pastaj më pas do ishin njerëz që janë marrë me politikë. Jo vetëm I dhomen e Kosturi, Spiro Kosturi është vrarë në Selanik. Edhe I dhomen. E I dhomen është vrarë më vonë, 43-shin, edhe ai ka kontribute të tjera, ka qenë në një, do të thosha, në një periudhë ministër I postave shqiptare, më fal, drejtori postave shqiptare, pasi ministër është Lefnosi, ministri I postave, drejtori postave shqiptare, deri te kryeministri I Shqipërisë, ndërkohë Vetë kësaj do të thosha se ai ai fati I keq I tij ishte që u bë kryeminist në një kohë kur ndryshoi qeverit, jo ndryshoi qeverit shumë shpesh në një periudhë kështu. Kryeministët binin si gjethet e vjeshtës. Po ashtu është. E shpronte ndryshin. E ka shkruar historiani I famshëm Fisher. Po ndryshoin qeverit tamam si gjethet e vjeshtës. E nderuar Ina, vim te thelbi I gjithë kësaj për Institutin Qiriazi dhe një personaliteti të asaj që quhen atko, po që edhe sot ne duhet ta nderojmë Parashevi Qiriazi, edhe në bashkëbisedimin. Sevastia po. Edhe Sevastia për Parashevi. Të tre kanë qenë, ato kanë qenë tre bashkë, po Parashevia ka ato meritat e veta të tjera, do të thosh shumë. Parashevia ishte e parafemër shqiptare diplomuar. Edhe më jashtë, por në Ohio, Berlin, Ohio, në fillim në kolegjin e vajzave në Turqi. Dhe pas zhandarka shqiptare. Dhe ajo që mua më ka bërë më shumë përshtypje ishte që ishte vetmja pjesëtare e femër delegacionit shqiptar në konferencën e paqes në Paris. Pse u zbe emri I Parashevi Qirazit dhe përmende vetëm në datën I ditë para 7 marsit? Në datën 6 kujtojshin që nesër është 7 marsi dhe kujtoj dhe mi emër. Dhe mbas 15 vjetë është ardhë diktaturë, so? Se para 15 vjetësh nuk kujtohet. Absolutisht, në fati I motrës tjetër ka qenë tragjik. Ka pasur një vdekje të mirë, një vdekje tragjike, do thosha. Dhe diktatura që strupërohet nga gjë, kam një frazë aty në libër, u turprua para fatit këtyre motrave. Diktatura që strupëroi. Sepse deri diku, shikoj këto janë personazhe që kanë bënë me historinë e Shqipërisë, Parashevia ka qenë mendoj një grua e jashtëzakonshme, cilësohet zhandarka, të marrë pjesë në një konferencë të paqes në Paris dhe të luaj një rol, kam lexuar në gazetën Korrespondenti që shkruan te Anter që shqiptarët është e kanë fatin të kenë një zonjush të tillë thoshte si Parashevia, një fat I madh thoshte për shqiptarët që po mbron interesat e Shqipërisë, po gjithashtu edhe një pjesëmarrës të Kongresit të Manastirit dhe themeluese në Abetare së parë. Është ajo. Biles ka pas se kam lexuar diku disa, si thua, replika të të madhit Konica për Parashevin I drejtoi Lefnosi, thoshte si do bëjmë këtë kongres në Manastirit, shumë interesante në fakt. E keni këtë letër? E kam këtë letër këtu. Thoshte si do bëjmë thoshte me këtë Parashevin se kam thënë që në kongres në Manastir ai të vi kush të doj tha. Jo po kjo punë thoshte nuk bëhet kështu thoshte Konica. Të vi kush të doj, nuk të vin 20 amej, nuk do ta bëjmë gjuhën kështu. Ndërhyri thoshte Lefnosi që kongresin mos e bëjmë në Manastir, po të shpallim Elbasanin si qendrën e Shqipërisë. Tash me fjalët e mia sepse I shkruan I shtrenjtë mik Po? Që në më dërgoj sa dit, është gjithë gjua e ndryshuar, do të thosha. E kanë nisës me atë sharvin e ti, me atë idenë e kritikës të përhershme. Dhe të mendosh që Kongresi në Manastirit, apo abetarën e parë, e ka kryuar për Shqivia. Të mendoj, ka një kontribut të jashtëzakonshëm, një zhandar. Që ishe fati saj? Fati saj ishte që ka vojtu në gjithë regjimet. Që në luftën kundër grekëve, kundër turqëve, të regoj një histori tjera në një gjyqë që është bërë në manastir, ku e kishin dënuar, ajo nuk e pranon këtë dënim, I dhën dënim një grosh dhe thotë jo thot prapë, nuk e pranoj këtë thot. Po thoi po një grosh thot nuk e të paguash, jo thot po nuk është e drejtë. Dërgoj që ishte shumë kokfort, shumë e vendosur, kërkohan ta shpallin ministrit të arsimit në një periudhë. Po. Ishte një gjë e rrallë, boll propozimi, u bë Kristodako pastaj, po boll propozimi ishte shumë I veçantë sepse të shpallës ministri një femër, në atë kohë ishte diçka e çuditshme do thosha. Fati ishte që në gjithë regjimet duket sikur fatin përndoqi.
pësuan një fat tjetër që ikën në një kamp përqendrimi, në 43-shit. 43-shit? Pse? Në momentin se këto, shiko, këto jetonin, edhe unë nuk jam një specialist e jashtëzakonshme, do thosha, po më ajsa sa di, ajsa ka mundur të lexoj. Jemi këtu pikërisht për këtë. E këtë ka. Normal, një libër. Normal, po gjithsesi, do të thon, historianët janë ato që mund din, akoma edhe më shumë nëpër arkiva duhet të ketë. Ka historian që zinjë fare Ina, po. Mirë, të spun flas për pjesën. Asaj që duhet din historianët, siç duhet ditë un violinën. Them që duhet jemi njësoj. Unë njoh koncertet deri në sikur i luajm. Historia është më e gjerë, gjithsesi. Mund të shkojmë për shumë në arkiv, duhet të ketë jashtëzakonisht dokumenta. Për fatin tyre, nuk është bërë shumë për t'i kujtuar, nuk është bërë as 20 vjet, themon. Fakti që kjo shkollë është mbajtur, duhet t'ishte folur, pa tjetër, dikush duhet t'ishte shkuar të fliste për këtë shkollë, shkollë dhe Dagos. Me gjitha të... Kalojmë të këtë shkollë për të rrisur të se... Jo, të ndaleshim, sepse e kalova dikunga, mua beti që po deri dikunga. Përgjigja kam përfunduar, sepse në shpinë e tyre që kishin Kamës, aty ku ishte shkolla Kirjas, erdhën u bë një erdhën forcat kapitullimit Italis, pastaj erdhën gjermanët dhe këto i morën në një kamp përqendrimi, u kthyen që atje prap diktatura ishte ajo që ju fali trishtimin e tmerrshëm, thonë këtej luftoi analfabetizmi, këtej ato që kishin luftuar kaq shumë kishin bërë kaq shumë, u dënuan në një mjerim të papar, derisa mas 15 vjetësh me gjoja, u krijua një ide që e lan të fliste të bënte një fjalim, deri ku të kishte një fund. Për është që vje. Në cilin vit bërë të fjerë? Të mbante një fjalim, do me thënë në 29-ën ka vdekur Sevastia dhe 15 vjetë në pas, pas vdekjes së. Të mbante një fjalim? 55-ën. Jo, nuk e kam të fjalim, bile s'ka diskutime që është mbajtur apo jo, ka dashur apo jo, nuk jam e sigur, do me thënë. Flite që ai nuk ka pranuar të mbaj të fjalim, nuk ka pranuar. Si reagim, si... Ka që shumë të mba vuajti, do me thënë, pjesa më e trishtuar e librit, them dhe aty, nuk jam fatë. Me atë që ju dini, te fili më sejtoria, si e ka lozë roza në glosti? E kanë zjerë të figurën që ju e njifni me aqë sa i njini prashimin? E, të më thonë, unë e kam njohur ndryshe, të them drejtën. Jo ashtu, si që ka... Jo, e kaluaj mirë filmin për kushte, sepse nuk është Roza Anagnosi që e bën filmin, në? Se me këtër ruan një rol shumë bukur atje, mua për vete ka qenë një film që shikoja me shumë dashuri fëmijë, kanë truar për dore. E shikoj me idenë që... Më të se më të shumë kjo është... Kështë më Jo, unë këto nuk e dija, sepse unë parashevi që razin e dija që ishte ajo që mësonim në shkollë, ishte filmi, shikoja shpinë, thoshe i matë shpia e Vanit, e Leni, e Shoqa, më tërgon të këto detajet, shpia jo në Korç, dhe ndërko nuk dija që gjyshe ime, ajo që më thoshte Zonjusha Kirjas, ishte i njëti personash, sepse janë bajtur dyzuara. Do dhe gjyshe ajo të është kjo. Po. Këtu ka qenë nëzënse e... E shkollës Kirjas. Dhe e Prashivis. E Prashivis. E Prashivis. Dhe ajo me Prashivin ka pas një lidhje kështu, do thosha, lëviz në roman nëpërmjet ngjarjeve historike. Sepse gjyshja ime është mesa Lefnosit. Lefnosit dhe Parashevia kanë pas detyrimisht ato relatat e tyre, marrëdhënie si dhe Konica dhe shumë njerëz të tjerë personalitete. Si njerëz të mëdhenj. Pas kësaj. Ndërkohë martohet te Kosturët, ku Parashevia kishte qenë vite e vite të tjera atje. Te Kosturët në lidhje me Jovan Kosturin, me shkollën e parë, kështu që detyrimisht lëviz midis ngjarjeve historike, duket sikur i takon njerëzit në kohë të ndryshme. E nderuar Ina, unë këtu kam që më keni dhënë ju një gjevahir të rallë. Kjo është një letër poezi me disa emra, me disa shënime të një prej nxënësve. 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 Vajzash. Se ishe vetëm vajzash. Vetëm vajzash. Nga cili vit deri në cili vit qëndroi? Kjo shkollë kam shmarrë një leje në vitin 1922, sa erdhën nga Amerika Parashevia Kristodaku dhe pastaj është hapur shkolla 25-ën, ka pas një transferim në 27-ën në vendin e quajtur Kambës e quajnë ato. Këmbës. Këmbës. Jo, nuk e di këtë. Nuk e di. Unë e them që e quajmë në përgëdheli, them unë vendin e që më vonë do të ishte Fakulteti Bujqësisë, që ishin ato që kishin biografi të keqe, pastaj do ishte problem në zgjedhje politike. Unë kështu e kam justifikuar. Nderuara Ina, unë po lexoj emrat e këtu kujt janë këto shënime? Këto shënime janë të zonjës Naferit Biçaku Frashri, nxënëse e shkollës, edhe ajo me një mbesa e Aqif Pash Elbasanit, një personalitet, do thosha, ministër në kohën e Ismail Qemalit. Unë po lexoj disa emra, shoqe të kësaj të klasës duhet jetë, që të nderuar të lëshkuz, nëse ju keni një person gjyshe parës tuaj, gjyshe, sepse janë gjitha vajza, jo, kisha i njërës tafë, po mund të kende njërës tafë, të martuar. Adelina Nosi, Afrodita Josif, Afrodita Osman, Eleonora Spiru, Ilia Toqi, Irini Shomo, Jolanda Avram,